Me gjithse nuk mundi të përmbushte ëndrën për të projektuar dhe drejtuar një helikopter, ai e bëri veturën të dukej si një etil. Një vetur që duket si një helikopter tani po bëhet atraksion në çapra. Mitilesh Prasad, një mekanik veturash në shtetin verior të Indis, Bihar, bëri realitet ëndrën duke e ridizajnuar një vetur në një helikopter. E vetmja pengese automjetit të tij është se nuk mund të fluturoj si një helikopter i vërtet. Me gjithatë ai fiton para duke dhënë me qira automjetin për dasma dhe ceremonitë tjera. Ëndra më e madhe e të riut është të ndërtoj një helikopter me të cilin mund të fluturoj një ditë.